edhe në këto kushte të tmerrshme. Pasanit edhe sadetes u duhet të mbjetojnë. Këto bidon kryejnë një funksion. Gjithë janë ujë, kështë kam ujë. I jap le ujë, i jap ataj bukë. Sadetja çdo ditë endet në përkazan duke mbledhur bidon, që më pas t'ja shes fabrikës së riciklimit për të siguruar bukën e gojës. Një të natë ose, një ndërsa problemi tjetër, edhe më i madh, është uji. Kanë plot 30 vjet që blejnë ujë, pasi fqinji nuk lejon që tubi të kalojë në oborrin e tij. Çe tu këtë bujtë unë. Ne jemi të ujë si qeni mre. E unë s'kam ujë i mre parë. Rallë i parë është ujti. Një jem të e pëse mre, nga 12.000. Ma buni ujë si si kima ojqë. Ki kom shiu. As 2 orë së njëti, 2-3 orë nuk njëti. Ata janë dy të moshuar që ka nevoj për përkujdesje. Por, fati nuk i gëzoj dot. As edhe me ndonjë fëmijë. E ndërsa sot, nuk kanë. Oni prej 12.000 lekësh. Ato nuk kanë asnjë të ardhur tjetër. E kjo masë me bidona është kthyer në shpëtimin e vetëm për dy të moshuarit. Një ditë një do rri në magat ujë, laj, edhe do iki prapë për bidona. Në dojnë sa darket. Po në la politjemi, jesë në la, këthe e mrapë. Me zonë në lojtë. 50 lekë mi kanë marrë, kanë lënë pa bukë. Të marrë dhe këmë hy bordë, këtë qoni. A, nuk bretanë të shi jetën mija, jo. A, dhe shi jetën mija. Ska njëri që të i bretsojë. Situatë që shfar të kavë, shfar të shikosh, shfar të bësh më përpara aty. Me aqë sa kuptoj unë edhe me aqë sa kemi bisedu me stafin që minimumi këto ka nevoj të kemi një dhomë. Një dhomë, pa. Një dhomë me cilat të ndërtove nga e para. Një dhomë normale. Një dhomë normale, e banushme, do me thonë. Tjetë e banushme. Ajo shikohet përse ka mundësi që ajo të merimentohet edhe të bëhet edhe të lyhet edhe të futet gjëra të reja. Po, s'ket plerar edhe për qartësi. Mos edhe pasaj pastrim. Ajo është mirë që për këte familje, ne do shkrujmë dhe pasaj
që t'i shohim nga afër, shikohet edhe një pension për të paktën për ilaçet. Edhe ushqimin, ushqimin duhet t'ja garantojmë. Do të thonë, nëse isha ato 100 familje aty, do bëhen 101. E kuptoj. Ëh, do bëhen 200. Dhe ideja është që nëse ushqimi arrim t'ja sigurojmë, nëse arrim sigurojmë një pension për ilaçet, nëse bëjmë edhe një dhomë që ato të kenë mundësi që të futen. Pse jo, si ajo më kujtohet ai rasti që i dha kafe pastaj bashortja atij që e mbante kështu, edhe ishte gjë e bukur se të paktën ti lehtësojmë edhe brendin më shpirtin se mën. Ai diskuton akoma ujin. Në 2018 ai thotë s'kam ujin. Do të thonë kjo është edhe brenga është më e madhe që i vret ata.